pasur një bisedë të fundit, zhvillimet janë shumë ta në Shqipëri në fakt dhe çështjet ndryshojnë her pas here, por nga biseda e fundit që kemi pasur bash, një pyetje mbetet e njëjtë, zoti Balla, siç u bëra atëre, po ua bëj edhe tani. Morët nisëm për pastrimin e spiunve nga politika. Shtu është shprehur Partia Socialiste edhe ju personalisht. Ende nuk është se ka një produkt konkret. A pastrohet politika për para zgjedhjeve lokale? E para duhet ju informoj që në sesionin e shtator-dhjetorit ne arritëm të bëjmë një ndryshim thelbësor në ligjin për informimin mbi dosjet e sigurimit shtetit, ku kemi arritur të heqim një pengesë të madhe që personat të cilët ishin verifikuar më parë nga komisione të parashikuar në ligje parerendse, nuk mund të kalonin përsëri në filtrin e ligjit dhe kjo ishte një pengesë për pjesën më të madhe të atyre që kishin qenë bashkëpunëtorë të sigurimit të shtetit, por përmes një procesi jo transparent dhe madje të deformuar, kishin arritur të merrin certifikata që në dritën e fakteve të reja rezultonte që këta persona, edhe pse ishin pajisur me certifikat pasërtisë figurës, rezultonin që të ishin persona me ose persona që gjendeshin në dosjet e sigurimit të shtetit në cilësi të ndryshme, qoftë bashkëpunëtor apo në cilësi të ndryshme të bashkëpunimit. Kështu që kjo ka ndodhur, dashur Sidorel, ndërkohë që po ashtu ka ndodhur fakti që Partia Socialiste, grupi saj parlamentar, ka depozituar nisma ligjore që pa mundësojnë, po flasim për bashkëpunëtorët, të zgjidhen në qoftë në organet e qeverisjes vendore, qoftë në kuvendin e Shqipërisë, apo të emërohen në pozicionet të larta kushtetuese. Dhe kjo ka ndodhur dhe mos harroni që kuvendi i Shqipërisë ka procedurat e veta. To janë ligje që nuk bëhen kursesi me procedurë përshpejtuar dhe më shumë se kaq janë ligje që kërkojnë të paktën 3/5 e anëtarëve të kuvendit të Shqipërisë. Partia Socialiste nuk i ka 84 vota, por ka dëshirën e mirë që t'i japi fund një kulture 30 vjeçare që edhe pse bashkëpunuan me sigurimin e shtetit, duke i nxjerrë jetën një pjese të komunitetit tyre apo njerëzve të pafajshëm, këta njerëz të paktën këtë ironi 30 vjeçare ta ndërpresin dhe të ketë një kohë të caktuar të pamundësisë tyre për të zgjedhur, duke konsideruar këtë si gjetjen e një paqe sociale ose le të themi i një ndjese publike që në pamundësi për t'ua kërkuar vetë duhet t'ua bëjmë me ligj. Meqense ishim në kuadrin e konstatimeve, atëherë këtë po e marr një jo, nuk pastrohet besoj përpara zgjedhjeve lokale. Nuk e di se çfarë dëgjuat ju nga përgjigja ime, është që koha është e mjaftueshme që deri në zgjedhjet lokale kjo të ndodhi, por duhet kuptoni edhe një gjë që ky ligj, që është kuadër të ligjit të shoqëruar të dekriminalizimit, është një shtesë tjetër, ka efekte sipara dhe mbrapa. Pra, ajo thirrja ime ndaj ish bashkëpunëtorëve të sigurimit të shtetit është që mos tentoni të hyni në për lista këshillash, apo në për primare, apo për kandidat në zgjedhjet e 14 majit për kryetar të bashkive, sepse ligji ka dhe fuqi prapavepruese dhe që do të humni mandatin tuaj dhe madje do të diskreditoni publikisht në rast se tentoni që të hyni, sepse do bëhet transparenca e se cilit për tyre, dhe në rast se rezulton që jeni një bashkëpunëtor, do të humni drejtën e ushtrimit të mandatit, edhe pse jeni zgjedhur. E fundit, po jo më pak e rëndësishmja, ma do të thoja shumë. Po, tani po, tani e kuptova.